Përshëndetje të nderuar shikues, po takohemi bashkë në kuadër të emisionit Imazh. Sot do të flasim për dy tema të ndryshme me të ftuarit në studio. Fillimisht me mysafirin e parë do të flasim rreth informatorit të cilin për herë të parë e kanë lansuar Instituti Për Zhvillimin e Politikave Sociale, ndërsa me mysafirët e dytë të cilët vijnë nga organizata Tiq Kosova do të flasim rreth konferencës mbi edukimin në Kosovë, e cila është realizuar sot në Prishtinë dhe rreth programit për arsim më cilësor, të cilin synojnë ta realizojnë edhe në vendin tonë. Atëherë, mysafiri i parë të cilin e kemi të ftuar në studio është njohës i çështjeve sociale dhe është me ne zotrive Bimujko. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi të ju kemi në studio sot, ashtu siç edhe e paralajmërova për herë të parë, dy dokumente informuese vijnë në formë të broshurave si informator. Faktikisht, kujt i shërbejnë dhe cila është përmbajtja e tyre? Fillimisht ju falenderoj për mundësinë që na keni dhënë që sot të prezantojmë dy publikimet e fundit të cilat ne kemi bërë për sistemin e mbrojtjes sociale në përgjithësi në Kosovë. Me thënë drejtën, kjo ka qenë një iniciativë e cila ka rrjedhur pas një hulumtimit. Gjatë vitit kaluar kemi bërë një hulumtim, edhe gjatë hulumtimit në të gjitha qendrat për punë sociale dhe në komunat e Kosovës kemi hasë që në qendrat për punë sociale nuk ka ndonjë informator i cili informon qytetarët për shërbimet dhe për llojin e klientëve të cilët janë përfitues të shërbimeve sociale në qendrat për punë sociale. Dhe gjatë këtij hulumtimit pasi kemi vrejë që s'ka kurrë të tillë për qytetarët, atëherë kemi bërë një projekt dhe përmes këtij projektit Bashkimit Evropian, ku kanë qenë përkrahas edhe X, Lance dhe FES, edhe 3 organizata partnere, kemi aplikuar në një projekt për zhvillimin e këtij informatorit. Ndoshta edhe fillimisht nuk kemi ditë si ta quajmë, kemi quajtur informator, mirë po ky është një dokument i cili është publikuar me qëllim të informimit të qytetarëve. Kryesisht nga hulumtimi keni nxjerrë disa pika apo probleme sociale, apo mund t'i quajmë probleme me të cilat ballafaqohen shoqëria jonë apo individët apo qytetarët, dhe kjo ju mundëson që më lehtësisht të orientohen dhe të dinë që adresat e tyre mund të jetë edhe qendra për punë sociale? Pikërisht është që këtu ka qenë qëllimi që ne përmes këtij hulumtimit dalëm me disa gjetura, edhe fatkeqësisht themi që ka jashtëzakonisht shumë të gjetura, të cilat janë mangësi në institucionin, në qendra për punë sociale, institucioni i cili është i vetëm i mandatuar për mbrojtjen e fëmijëve dhe qytetarëve në gjendje të nevojës sociale. Dhe me këtë rast ne kemi filluar ta zhvillojmë këtë informator, i cili është paramenduar që do të jetë thjesht, do të jetë vetëm për qytetarët, të cilët do të informohen se çka ofron qendra për punë sociale. Por gjatë punës, ku i kemi angazhuar edhe 3 komuna partnere, kemi angazhuar komunën e Lipjanit, të Podojeves dhe të Obiliqit, 3 qendra për punë sociale, e kemi pa që ka lind nevoja që ky informator të jetë shumë më profesional se sa që është menduar në fillim. Dhe pas disa takime fokus grupeve është angazhuar edhe vetë Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe kemi arritur në fund që ta zhvillojmë një informator i cili i plotson të gjitha standardet, të gjitha kushtet se çka ofron qendra për punë sociale. Pse po themi për herë të parë? Qendra për punë sociale ofron shumë shërbime, të cilat janë të shpërndara, të shkapërdera nëpër ligje ndryshme, ligjin e familjes, ligjin e shërbimeve sociale, ligjin për mbrojtjen e fëmijëve, kodin penal, kodin për të mitur, drejtësisë për të mitur, pra janë të shkepura këto të shkapërdera, por nuk janë në një dokument të vetëm. Ashtu siç e keni përmbledhur ju në këtë informator, shihet që shumica e pikave apo nëse mund të themi përmbajtjes së këtij informatori janë fëmijët. Po, them të drejtën, qendra për punë sociale është e mandatuar që ofrojë të gjitha rasteve shërbime, mirë po fëmijët janë primar. Pra çështja kryesore lidhet me ofrimin e shërbimeve për fëmijët. Dhe fatkeqësisht edhe ne kemi menduar që do të dalin kaq shumë, mirë po na kanë dalë diku të thotë 74 lloje të klientëve. Apo problemeve me të cilat ballafaqohen fëmijët. Secila është kategori mbreti, secila don shërbime të veçanta, secila e ka një bazë ligjore të veçantë dhe ajo është 74. Kështu që është një numër tema ose një ngarkesë jashtëzakonisht e madhe qendra për punë sociale, vetëm të listojmë dhe të numërojmë këto 74 lloje. Mos flasim edhe për llojin e shërbimeve që kanë dalë diku mbi 90, të cilat janë shërbime profesionale po dhe shërbime administrative. Sepse në njëjtën kohë qendra për punë sociale ofron edhe shërbime profesionale po edhe administrative për disa raste. Duke qenë
njohës apo nëse mund të them ekspert i çështjeve sociale dhe duke qenë se keni punuar kohë të gjatë në një shërbim të tillë, a mund të na thoni si qëndrojnë qendrat sociale në Kosovë në ofrimin e shërbimeve? Qendrat për punë sociale edhe ullumtimi e ka të regu janë në një situatë jashtëzakonisht të rëndë. Posaçërisht pas vitit 2009, pas decentralizimit të shërbimeve sociale, ku komunat nuk janë marrë pothuajse fare me trajtimin e qendrave për punë sociale, me trajtimin e stafit, me punësimin e stafit, me krijimin e kushteve për punë, qoftë në infrastrukturë, qoftë në burime profesionale. Dhe sot në vend se të kemë ndoshta një numër shumë më të madh të punëtorëve social të angazhuar në qendra për punë sociale, ne në krahasim me vitin 2009 kemi numër më të vogël. Diku në vitin 2009 kanë qenë 431 punëtorë konsum në gjitha qendrat në nivel Kosovës, kurse tash janë diku rreth 403. Pra shërbimet, dukuritën sociale në rrit, shërbimet janë në rrit, kurse stafi kanë mbetë më i vogël. Dhe ofrimi i shërbimeve në të njëjtën kohë. Ky staf është i vjetërsuar, mund të themi, për shkak se mosha mesatare tyne ka lënë moshën 56 vjeçare dhe në gjitha qendrat, edhe raporti e ka paraqitur të tillë, në gjitha qendrat për punë sociale pothuajse kanë probleme. Qoftë natyrës logjistike, administrative, po dhe profesionale. Dhe shërbimet sociale mund të llogaritëm që momentalisht janë buzë një kollapsit, për shkak se ju mungon me të vërtetë, ju mungojnë të gjitha elementet që ta kryjnë funksionin e vet. Dhe kur e kemi parasysh që pjesa më e ndihshme e shoqërisë, fëmijët, prej fëmijës braktisur, fëmijëve në situatë rrugë, viktimat e dhunës familje, viktimat e trafikimit, deri tek përfitues të asistencës sociale, mos të numërojmë gjitha, janë pjesë përgjithësi e këtij organit, atëherë me të vërtetë duhet shteti të mendojë pak më tepër që të investojë edhe në qendrat për punë sociale. Këtu doja të ndalesha zotri Vebi, sepse krahas problemeve ku faktikisht fëmijët janë në gjetja e hulumtimeve të cilët ballafaqohen me probleme më të mëdha në vendin tonë dhe në anën tjetër në këtë informator keni vendosur faktikisht edhe përgjegjësitë e qendrave sociale. Nëse marrim një shembull tek fëmijët e braktisur, shërbimet sociale dhe administrative që duhet të ofrohen nga qendra për punë sociale, në këtë rast është vendosja e fëmijëve në kujdestari. Sa janë të gatshme këto qendra që tu dalin ballë këtyre problematikave, me cilat ballafaqohen ndoshta kjo kategori e ndihshme e shoqërisë tonë, siç janë fëmijët? Po secila prej këtyre pikave ka, thamë edhe më herët, ka veçoritë e veta dhe karakteristikat e veta. Posaçërisht ose flasim për fëmijët e braktisur, i cili fillimisht duhet të vendoset në kujdestari dhe qendra për punë sociale është i obliguar që t'ia caktojë një kujdestar ligjor me një herë fëmijët e braktisur, ai fëmijë duhet të vendoset në spital fillimisht, duhet të vendoset në strehim familjar apo në sos fshatrat e fëmijëve, varësisht se ku ka hapësirë, duhet i caktohet një menaxher i rastit, pastaj duhet të kryhet procedura e bashkimit familjar, të tentohet në bashkim familjar, të vendoset në adoptim, deri sa të vendoset përfundimisht çështja e një fëmijë të braktisur. Dhe të gjitha këto janë të listuar në këtë informator, pra se cilat shërbime të gjitha duhet i merr një fëmijë braktisur. Unë vetëm i listova dikun 7 shërbime, të cilat e marrin një periudhë jashtëzakonisht të gjatë, dikun deri një vjet punë me një fëmijë, që janë përgjegjësi edhe mandat ekskluziv i qendrës për punë sociale. Pash edhe një broshurë tjetër, zotri Muj, ku është dhuna në familje dhe përmbajtja e kësaj broshure kryesisht të tenton këshillim. Pse pikërisht dhuna në familje është ka dalë nga hulumtimet që ju keni bërë, sepse kemi diskutuar këtë temë shumë herë dhe në studion e emisionit Imazh, dhe nga mysafirët të cilët kanë qenë kompetent dhe nga hulumtimet e tyre, ka dalë që në Kosovë vazhdon të ketë dhunë në familje. Është pikërisht kjo arsyeja e nxjerrjes së këtij informatorit të kësaj broshure? Po, pikërisht për shkak se qendrat për punë sociale pothuajse janë institucioni i cili ka të bëjë më shumë të kohë edhe hapësirë të kalon me viktimat e dhunës familje. Dhe në institucionin qendër për punë sociale nuk gjendet asnjë broshurë informuese se cilat janë të drejta, çka quajnë dhunë familje, cilat janë shërbimet në dispozicion, cilat janë institucionet e ndërlidhura me qendrën për punë sociale të cilat do të ofrojnë shërbime viktimave të dhunës familje. Dhe vetëm gjatë vitit 2019 numri i rasteve
e viktimave dhunës familje të paraqitura është dikon rreth 1987 apo 2000 të rrumbullaksojmë, mirëpo është edhe numër jashtëzakonisht i madh që nuk paraqitet në qendrat për punë sociale apo në polici apo në institucione tjera. Dhe për këtë shkak ne kemi menduar që ta kemi fillimisht një broshurë e cila do të informojë familjet, fëmijët dhe të gjithë ata të cilët merren me trajtimin e rasteve të dhunës në familje. Dhe faktikisht duke qenë një numër i tillë i këtyre rasteve, sa janë të gatshme këto qendra që t'ju ofrojnë shërbime? Qendrat që ofrojnë shërbime kryesisht për çështjen e dhunës në familje dhe personave të atakuar. Qendra për punë sociale përveç që i trajton rastet e dhunës familje është institucioni mandatum i cili duhet të mirë deri në përfundim të krejt procesit të rasteve të dhunës familje, sepse si pasojë e dhunës familje, secila viktim, po thojmë dhunës familje, nuk përfundon me shkurrëzim, mirëpo një përqindje jashtëzakonisht e madhe tyne përfundon edhe me shkurrëzim si pasojë e dhunës familje dhe pastaj qendra për punë sociale kujdeset për fëmijët, për kontaktimin, sigurimin e kontaktimit mes fëmijëve dhe prindve, për pjesëmarrjen në seanca gjyqësore, për shkrimin e anamnezës sociale, për informimin e gjykatës se si po vajnë kontaktimet. Pra është një procedurë jashtëzakonisht e gjatë. Më pas vendoset edhe çështja e alimentacionit, çështja e besimit të fëmijëve dhe gjatë gjithë këtij procesit pjesë përbërëse apo pjesë kryesore është punëtori social, menaxheri i rastit pranë qendrës për punë sociale. Dhe shumë herë kam thënë, kur e kemi zinxhirin e rasteve të dhunës familje, pothuajse 70% e rastit trajtohet në qendra për punë sociale, 30% në institucionet e tjera. Sepse policia intervenon fillimisht, mbrojtja e viktimave, pastaj organet tjera. Ato intervenojnë, mirë po e kanë nga një apo dy intervenime, kurse qendra për punë sociale me vite të tëra merret me rastet e dhunës familje. Sa ju del kashi, sa mund t'ju ofroj shërbime, nuk mund të themi që jemi të kënaqur, sepse programet e reintegrimit social janë të pakta dhe të mangata në Kosovë, ashtu siç janë edhe programet e preventives apo parandalimit, sepse ne si shoqëri shumë pak kemi intervenu ose investuar në parandalim dhe në preventive shumë a shumë merremi me shërim, po edhe të shërimi jo që kemi ndonjë sukses shumë të madh. Do të thotë ka mangësi edhe aty. Patjetër se ka mangësi. Padyshim që ju keni hulumtuar duke nxjerrë këta informator, po gjatë këtij hulumtimi sa keni vrejtur, sa ka vëdësim kryesisht në rastet të cilat ballafaqohen me probleme të tilla. Janë të vëdishëm qytetarët tanë pa marrë parasysh fëmijët, të cilët natyrisht për shkak të moshës mund të mos dinë se ku të drejtohen dhe është e logjikshme. Mirë, po rastet e dhunës në familje kanë njohuri mbi të drejtat dhe institucionin ku duhet të drejtohen? Jo kënaqshëm. Ka një shkallë të vëdësimit? Jo kënaqshëm, kisha me thonë jo kënaqshëm për shkak se prej momentit të intervenimit mungon ajo çështja e informimit, çështja e mbrojtjes dhe çështja e ofrimit shërbimeve në mënyrë sa më profesionale. Zakonisht në teorinë krenome, thojmë kemi prodhuar një dokument ose kemi një ligj të mirë ose kemi një standard ose procedurë të mirë. Mirë, por është fjala të trajtimi, zakonisht kemi ankesa për shumicës së rasteve të cilat nuk janë trajtuar profesionalisht edhe të cilat kanë nevojë më shumë për njohuri, edhe për informata tjera. Mirë, por këto njohuri i mungojnë popullatës në përgjithësi, sepse shumë pak ju kushtohen emisione të tilla për informim të qytetarëve për mandatin, rolin dhe përgjithësinë e qendrës për punë sociale. Në përgjithësinë e kujt tjetër është kjo zotrim? Kjo është kryesisht mbrojtja sociale është në përgjithësinë e institucionit qendrës për punë sociale, po edhe shoqëria civile e ndihmon. Edhe në aspektin e vëdësimit. Po është problemi që edhe institucionet tjera si arsimit, shëndetësia, gjykatat, prokuroria, policia, edhe ato nuk i kanë të gjitha informatat për rolin edhe mandatin e qendrës për punë sociale dhe faktikisht ne këtë informator e kemi vendosur në të gjitha këto institucione. Atëherë ju vetëm keni bërë shpërndarjen e këtij informatori në mënyrë që të kalojë deri tek qytetarët? Po ne kemi bërë në vende publike, kemi vendosur informatorin në gjitha këto institucione, por ajo që ka shumë e rëndësishme të përmendet si e dalën apo si rekomandim e këtyre fokus grupeve dhe këtyre takimeve për njerëzve profesionistë të cilët kanë qenë aty, është dalë që ne duhet të ja prodhojmë këtij informatorit edhe një doracak. Një doracak, i cili do të jetë sigurisht diku 300-400 faqe, i cili do të jetë edhe për punëtorët aktual, po edhe për studentat e ri të cilët angazhohen në punën sociale në të ardhmen, kur secila kategori do të përshkruhet me bazë ligjore, me standarde, me procedura, do të mirën edhe shembuj konkret se si duhet të veprohet për secilin rast, sepse fatkeqësisht se studentat e ri të cilët diplomojnë, edhe pse shumë pak janë të punësuar, po edhe kur të punësohen ose gjatë studimeve, ju mungojnë informacionet praktike ndoshta se çka ndodh në praktikë.
Dhe urojmë padyshim që t'ju shërbej edhe qytetarëve, por edhe studentëve të rinj në mënyrë që të kenë përgatitje sa më profesionale apo praktike, nëse mund të themi. Më intereson edhe një detaj, mbase keni hulumtuar mbi këto pika. Është një punë zinxhirore e institucioneve. Sa janë të përgjegjshëm karshi rasteve të tilla në bashkëpunimin me Qendrën për Punë Sociale? Ndoshta për t'ju përgjigjur kërkesave të njerëzve të cilët kanë nevojë për qendrën. Edhe ne urojmë që të kemi sa më pak raste, mirë po fatkeqësisht qelsi i problemeve është komunikimi ndërinstitucional edhe lidhja zinxhirore mes institucioneve, cila jashtëzakonisht shumë mungon. Asnjë punë nuk mund të kryhet vetëm qoftë nga institucioni Qendra për Punë Sociale, qoftë nga policia, qoftë nga gjykata, qoftë nga prokuroria apo shëndetësia. Ne duhet ta kemi një ndërlidhje të ligjore, e cila do të funksionon dhe do të informojnë njëri tjetrin për hapat të cilat i kanë marrë. Kjo nuk është duke ndodhur dhe puna dhe çështja multidisciplinare mes gjithë aktorëve duhet të promovohet sa më shumë edhe të ulen bashkërisht. Po problemin e kemi që Qendra për Punë Sociale është në kompetencat e komunave, përderisa shumica e institucioneve tjera qëndrojnë në nivel qendror dhe janë të centralizuar dhe ky mos koordinim dhe ky mos bashkëpunim sjell pasojë tek përfitues të shërbimeve sociale. Urojmë që natyrisht të ketë sa më pak raste të cilat kanë nevojë për shërbime të tilla, por ato të cilat kanë nevojë urojmë që t'ju krijohen kushte sa më të mira në ofrimin e shërbimeve, duke ju falendëruar shumë për kohën që keni gjetur, për gëzuar për punën që keni bërë dhe sukseset të tjera. Faleminderit shumë edhe juve për kohën. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, kaq për bisedën e parë, marketing, promo dhe rikthehemi menjëherë pas me mysafirët e radhës.